Ej, Hmm. që i ka bën? Që s'pite me hongër. E pse nuk qit që pite kur ke motra jam këtu? Pse mi qitë asaj në në pite? Pse qysh, Ajo pi durve të mija nuk kanë zoja. qysh më po thua Jo, ashtu? jo, dhe që ashtu është. Edhe nëse i hatë asaj pitja, që ku është kuzhina, mundet më qu vetë edhe me qitë pitën. Qysh më jo në mllarë, po mundesh me fol ashtu, janë që mi nejt gati motrës tem, mi qit pite, Po, mi maru tanat mirat, mi Mm. maru. jo, po pse që marojmë shpageta, pizza, që si edhe mos më lodh fort. Pse më lodh unë për to? E qysh bashkoj ajo ti janë nisë pites. Sa të dile, ajo shkoj, që me bo? Hm. Ha. E, E, nusët e sot, i thoja, po? besa mirë që pe din. Besa s'ka mos e dajak, duhet juve me ju kap. A po, a? Po, A, da jo, kjo dek. që atë kisha bo, o zot, po s'jem ka moj. Më do që ka të më hongër pite, ha? A dan me hongër të lojës në kry. Jo, bro, në mllarë, jo, s'di qa fola. Haj. Hajgare, bona. Hajgare, hajgare.